45 delegacione të Bashkimit Evropian do të mbërrijnë në Tiranë në 6 dhjetor. Samiti i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor do të shënojë një ditë historike për Shqipërinë, por jo vetëm. Nga Macron, Scholz e drejtuesit më të lartë të Bashkimit Evropian kanë konfirmuar ardhjen në Tiranë. Mediat më të rëndësishme ndërkombëtare do të pasqyrojnë zhvillimet e samitit dhe deri më tani janë akredituar afro 300 gazetarë nga e gjithë Evropa. Dita e marrë do të jetë pushim për administratën në Tiranë dhe në shkolla nuk do të ketë mësim. Qeveria mori një vendim do të tillë për të shmangur mbi ngarkesën në kryeqytet. Mbi 1500 punonjës policie do të jenë në terren, sipas planit të masave të hartuara nga policia e shtetit. Në bashkëpunim me shërbimet e posaçme të huaja, Tirana do të blindohet edhe niveli i sigurisë do të jetë i shkallës më të lartë ndodhur ndonjëherë. Prej disa ditësh ekipe nga Brukseli po koordinojnë punët për masat e ruajtjes dhe mbrojtjes së personaliteteve. Disa nga rrugët kryesore do të bllokohen për shiktuar edhe unazën apo segmente primare në Tiranë. Bulevardi Dëshmorët e Kombit, ku Berisha dhe Meta pretendojnë të mbledhin protestues, do të jetë i blinduar. Delegacionet e para do të mbërrijnë në Metropol në 5 dhjetor, dhe akomodimi i tyre do të bëhet sipas një agjende të përcaktuar nga shërbimet përkatëse në bashkëpunim me policinë tonë. Në 6 dhjetor e gjitha do të nisë në orën 10 të mëngjesit me pritjen e madhe të ullhejcëve të Evropës tek Sheshi Italia për të vazhduar më pas në ambientet e stadiumit Air Albania, aty ku do të zhvillohen punimet e samitit. Në orën 15 është parashikuar një konferencë përbashkët e kryeministrit Edi Rama, presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel. Në kryeministri nuk do të mungojnë takimet bilaterale. Nga Ballkani nuk pritet të ketë mungesa. Kosova do të përfaqësohet nga presidentja Vjosa Osmani dhe Serbia nga presidenti Aleksandar Vučić.